KZAZ numër 22 është vendosur në palestrën e shkollës 9 vjeçare Maria Kaçulini dhe mbulon zonat e plazhit, shkozetit dhe ishkënetës. Ndodhemi në KZAZ numër 22 të bashkisë Durres, ajo është destacionuar në ambientet e shkollës 9 vjeçare Maria Kaçulini. Si që vjetur edhe nga pamjet, këtu procesi I numërimit për subjektet është drejt përfundimit, tërkohë që pritet pastaj rifilimi I numërimit për kandidatët që kanë marrë pjesë në këto zgjedhje. Kjo bëhet KZAZ e parë, përsa I përket bashkisë Durres, që mbyll numërimin për subjektet zgjedhore gjatë paraditës së sotme. Kryetari kësaj KZAZ, Shpëtim Çiku, konfirmon për Adrianet se numërimi për subjektet zgjedhore ka përfunduar, ndërsa pritet rinisë ai për kandidatët preferencial. Atëherë këtu ndodhem në KZAZ numër 22, e cila administron procesin zgjedhor në zonën plazh Shkozet dhe në ishkënet. Deri tani procesi I numërimit ka shkuar shumë mirë. Është përnuar pranë ndërprerje. Siç e shihni, procesi është në mbyllje, është në minutat e fundit dhe po përpunon kutiat e fundit. Dhe me mbylljen e këtij procesi do përgatitemi për fillimin e procesit të numërimit të votave të kandidatëve për kandidatin. Kur mund të ndodhë kjo? Tani ne po konsultohemi me KQZ-n që të marrim informacionin e saktë se kur mund të fillojë ky proces. Përsa I përket votave të pavlefshme që në këtë proces kanë qenë të shumta referuar të dhënave të KQZ-s, kryekomisioneri I kësaj KZAZ-je shprehet se edhe këtu nuk kanë munguar. Përsa I përket votave të pavlefshme, kandidatët janë shprehur që nga të dhënat në terren ka shumë të tilla. Është vërtet? Ka pasur vota të pavlefshme siç ka pasur edhe gjithmonë. KZAZ-ja numër 22 përmban 79 qendra votimi. Ndërkaq, mëngjesin e kësaj të martë ka përfunduar procesi I numërimit edhe në KZAZ numër 25 të Bashkisë Shijak, ku kryeson Partia Socialiste.